Bëja një lojë në TikTok, losnin dy çuna. Mora krahun e njërit prej tyre që ishte Aveni. Vetëm, o vlla, to të rish vetëm, o Tjetri vlla. nuk bëri dënimin, vlla. I bie që talli trapin me lekët tona. E unë nesër do ta vlla. shaj. Unë i thash, o vlla, që do t'jap do vlla. t'jap ato vlla, se s'ta stima kush. Po Aver, Jena me Nuk e 1700 veta, unë se kishim me të mbyllë live. Unë nesër, vlla, do hap live-in, se unë kam gjë nga dita 1 deri sot në TikTok i kam mbajtur dënime me Luana, me aviona, që te Kaprolli, që te Klevisi, që te Lungo, që tek njeri që vesha me fustan. O vlla, në çdo lloj robi unë kam gjuajtur qa dënimi kam folur dhe e kam mbajtur. Lekët. Tani, vlla, kur kanë gjuajtur njerëzit lek, unë sinqerisht i respektoj dhe madje kur i kanë gjuajtur atje Po andej, s'bohet fjalë i që kanë do t'i gjuajtur, respektosh. i kanë gjuajtur edhe njerëz, vlla, që unë i kam pasur bllok. Dhe Po unë e pse a kam mi bërë morën dënimin. dy loj mua ne? A mi morën para, dy loj para, si ishe ti? Po, Mi morën dy nuk i loj kam mu me balena. Unë di të them vetëm kaq, kur njerëzit gjuajnë lek, vlla, dhe nuk bëhen dënime të sakta, i bie sikur ne, se ne jemi shok I me bie njëri tjetrin. sikur ne po ja fusim se ne kena Bravo. dhe shok që na ndihmojnë, në shok. I Po. bie sikur po i bëjnë dallaverën shokëve tonë. ne. O vlla, i bie sikur po u fusim karnin, po u marrim lekët ere. Vari ka, që ja Fiks, rënd bie. ashtu. Po ashtu i Edhe bie, do unë- me thon drejt, realitetin ashtu i bie. Atë Ne ditë rrim kur u shtrejt folim mërzita, drejt. o Aver, atë ditë kur u mërzita, më shkruante dopjan privat, hape lojën, hape lojën, hape lojën. Unë e mbylla live-in fare. I thash: "Jo, vlla," thash, "se nuk los dot kështu." Po jo, bu qa thotë. I bie sikur tallim karin, Haver, me njerëzit që na hedhin lek për dita. Për dita. Për ore. ditë. E, po tash ti kështu nuk ja mu për shembull tani gifteri i lojës. Loja nuk u bë, Gjuj, sa do jo, i nuk u thot, bë. gjuj do të bëj dënim, po i bi tani me ul kokën le, shok, se unë s'ja maj, unë s'do ja maj ato. Po Aver, dëgjoj një sekondë, dëgjore. E ka skem që ta mbyllësh ti live-in, ti rritet live-i atij, të shikojmë balenat e tu, edhe kush e ka audiencën pastaj e ka mun. Po, jo, e po mirë, po e mbyll fare, unë s'po Dy herë, o Aver, dy herë ka qenë Bleku. Ky që komentoi dy herë kam qenë unë. Ka hedhur dy herë, vlla, na 20 e ca mijë pik. 500 euro ka hedhur. Ky nuk i O ka ka bërë dënimet, proll, ja ti s'e në zotin. tjetrin. Ti je, o ka proll, ti je me profesorin e vështirë. Profesori, ti lu me profesorin, ku e boni lojën, ju shkoni gjitha ato njerëz në live. Ore vlla, gjej sekond, ka prolli, mua më thot: "Do më ndihmosh," thot, "se jam keq, bëj me një lojë." Kur më thot kështu, unë e bëj lojën me publik, e le të fitoj. Kurse kur hahemi aty, pastaj nuk e le. E kupton? Po ka prolli, të paktën ta di, shok. Po ta di, just ta di. Ja shifsha edhe ta di. Ka prolli ta di. Ore vlla, Unë kam bërë, edhe, vlla, ta di. Nuk e di, po nuk kam çfarë të them, o, Nazar. Sinqerisht, janë këta gjëra që kuptohen, njerëzit i shikojnë, i kuptojnë, nuk janë me budallenjër. Profe, unë po e mbyll live-in, s'po ja jap audiencën asnjënd. Olsi, po mos e mbyll Është drejta valla, jote, po Beqa, ti po duash, të shkoj vlla, një unë milion, thjesht valla, hyra, vetë një milion. Dëgjoj një Do ta sekond, mbyll. hyra, o Haver, unë hyra dhe tani jam shikues i lojës. A gjuajti shop Lunas? Po, gjujti edhe shok Lunën kam shokun. Ore një sekond. A u bë dënimi, nuk u bë. Pse? Se nuk i do trapi Po, po. atij, se do të dalë ai mirë publik. Po shok Luna, na çoj emrin, ti çojmë lekët mbrapsht, shok vllai, na e bë valla. Më çon çik edhe mua, vlla. E kupton, se sheqer piuaj tek loja me mua. Po, edhe ty profesor. Po, Nazar. Çoni emrat ja u çoj se na shumë po. Më bëj një provë, pi një gotë ujë ti, jo ta pish. Profesor, ta bëj Po e di Trazo mos e dhjetë na pi. lukë. Profesor, O Nazar, trazo 10 Profesor! lukë krip, Po ai provoj ai për ta pirë. Profesor. O vlla, trazoj. Bëj një pyetje, Provo, lutem, je një mos e pyetje, pi. një pyetje. I sekondë. Edhe shikoj si do reagosh. Si piu ai Po, profesor! një gotë krip me 10 lugë, edhe pasandaj E di, e bu, e di. piu cigare direkt. Po profesor, do të bëj një pyetje, valla. Po çfarë thua, o vlla, nuk kemi rrota karin e ore. Nuk e duroj dot Po, kripën. profesor! Nuk janë shumë. E një O zë. Nazar, edhe kur tolerojmë ndonjëherë që bëjmë ndonjë dënim ndonjë gjë, që i Po e themi me i okay, kallat me njëri tjetrin. O vlla, e bëjmë vet. Po jo rrota kari, se për rrota Po kari normal nuk që e merr dot. bëjmë vetëm, po normale që e bëjmë vetëm me dash. Po jo rrota kari, se rrota kari nuk jemi në publik. Po që e bëjmë vetëm. Kështu që o çuna dhe goca ka pirë sheqer, nuk ka pirë krip. E ka qeskën e kripës të mbushur me sheqer djali dhe e organizon para se të lozi me krip edhe thot ha kripu. Edhe ha karin, sheqer ha. Po çuna, ikni çuna, o profesor ik më bëu Allah, shikojmë nesër, Hajde, kaloni gjithë nga lungo çuna, unë do hyn drejtare. Te lungo pe janë një surprizë, thojnë Eci, lungo se pak më me në. atit mi gjyti profesori edhe shok Luna. Tani i bie. Besi për 1 milion. Ja thy. Besi më rrit Zoti tërve çuna faleminderit. Faleminderit Olsi dhe ty. Unë e do trosh ti Olsi këto dënimet, unë po, unë po kuptoj që e dini që unë kam pasur nevojë për këto se këto të mua më ndihmojnë shumë vlla. Bëj dhe lojra dhe dhe rri dhe me njerëz dhe mi bëj dy muhabete. Mirë, mirë. Tani a ka mundësi të vazhdojmë të flasim like, like-eve i të bëjmë milion. Po. Boni like çuna, po bëj edhe unë like. Sa më shumë like gjithë t'ja bëjmë milion. Hajde sa ti të ja katër kokra veza vlla. Futuni i gaz, futuni i gaz çuna like gjithë. Atë ishte një ishte të zotit. Futuni i gjithë like çuna. Te kjo shtëpia e ka plot me ushqime vlla, bleva gjithmonë. Kret like çuna, kret like, kret like. Kret like o çuna, futuni e kret like. Futuni kret like çka jemi milion. Hajde e bërse 150 copi, 150 mijë like janë. Po e va. Oh, oh, oh. Ua, e dhe vlla orizi pra frigorifer, vlla, po, po. Costa, Cosa Nostra, tap, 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 tap. Ua, u dhe orizi poshtë, vlla. Ky tipi vetëm halle ka ky tipi. Po si e Shiko, dhe shiko, u dhe orizi, shiko orizi, shiko. Po ça, frigoriferi jot ky? E kisha fut pa dashje aty, vlla, u dhe orizi tërë poshtë, vlla, po, Po po. si e ke futur orizin ti e shok, në frigorifer i shime motër. E ka fut pa dashje, burr dije. Cosa Nostra, ku ti e vërë Puna, vlla. Thonë O çuna, boni çik like, s'po po asjoni like, o vaj. Po asjoni s'po po like, s'po e rruni karin fare. Boni like, se unë edhe 5 minuta jam më shumë edhe ike. Ike të flej gjumë. Do vi nga U jashtë. çik zëri që. Po më shk, e, më shkujti kjo e shtëpisë vlla ule zem par më ka çar trapi dhe kjo vlla po. Ti jesh me qera mos flasësh do të vlla. Që janë këta njerëz kështu vlla. Unë si di gjeti sa është data sot vlla. E lume e legjend. Data Sa është data sot vlla? Di. Data është 24. 24. 24. Po, kisha Kam dhe i ditë këtu. unë. E, kisha një gjuhë lume. Ure, një, E, kisha një gjuhë lume. 24. I sekond, i sekond. Ha. Kisha një gjuhë. Që të lesh, që të lesh jashtë frigoriferit qumshin dhe të fusësh orizin në frigorifer, vetëm ti i bën këto gjëra. Si, si e ke bërë këtë valla? Nuk e di vlla. Ure, ure unë dale si kur do të le hotelin edhe ka marrë 3 ditë edhe ka marrë 22 s'po mbaj më me atë. Ure, si e bërë këtë valla? Qumshin jashtë, orizin në frigorifer. Po nuk e di re vlla, ama e ure futa pa dashje. Futja i vizë për le orizin tani. Po dal të haçi ti fusja dy vezë kuqja shpejt e shpejt vlla, 2 minuta. I bëj shpejt. Nuk ha dot po sa ashtu vlla. Një sekondë të kam vlla. Ti do flesh gjumë. Futja. Oh, oh, u dert orizi o vlla. Pra po orizi këtë tipi, kjo që ka thënë tipi. Ma nxiu bje. Ha, e, e di çfarë urim, urrejtje ime këto shtëpi që mos bëj kështu, mos bëj kështu. Po. Ecim për 1 milion, o çuna, ecim çik shpejt, se do iki Olsi. E të çuna ka rrugën Ja, kuqja vezë du llash. Che Guevara. Mos i gjuja kullore lungë Che Guevara. Po le të gjuj çfarë të dojë vlla. E, e di si ndihem sot unë me atë kredhjen të ujë vlla, atje u lodha shumë unë vlla. E di sa e lodhshme ishte ajo vlla. Mu thash se ishte e lehtë ajo kur hidhshe në ujë re. Che Guevara. Ku i kam pirojnë mo vlla? Një sekond kam vlla, vetëm një sekond. Unë e vdiqa për ta ngrënë vlla. Me kam fajin unë vetë i blej, i blej gjëra shumë. Hecim, hecim çuna, hecim, hecim për 1 milion. Ka ngrirë. Mishi ma, ue. Ah, s'ma bë. Ue, qasoni. Po, unë se bleva gjithë ushqime këtu, valla. Facebook.